Kam fligj veten me të, ish konkurenti përputhen deklarat bom për modelen me zi e qoja në. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Vitin e shkuar Arjon Luli ishte konkurenti përputhen që trazoi jo pa kujrat me deklaratat e tij, ku fillimisht u përfshin në një histori me Ana Leshin, të cilën më pas e akuzoi për pabesi. Pas daljes nga programi, Arjoni filloi një histori dashurie me modelen Serena Sula, me të cilën përveç fotove provokuese hapi dhe një biznes me lodra seksi. Madje, çifti avancoi aq shumë me marrëdhënien e tyre sa të gjithë menduan se ishin bërë për njëri tjetrin, por atëherë kur nuk pritej, dyshja u nda dhe Arjoni ka treguar më në fund arsyet e ndarjes, duke mos u kursyer në fjalorin për Sirenën. Përmes një pyetësori në Instagram, Arjoni tha se arsyeja e ndarjes nuk ishte tradhtia, por mungesa e respektit. Me dy arsyet e tjera ish konkurenti tha, bashkëtesa kishte arrit në limit, me zore çoja të bënte dush. Ju kërkoj falje juve që unë e kam fliq aq shumë veten me atë. Sot më vjen turp nga vetja dhe kjo histori mund të jetë i vetmi pishman që kam në jetë. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.